topic shtu. Jo, ulu, ulu. Ua, ja, e shumë bukur, e shumë bukur. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Hapet e tentën. Baluket të ballit, mbysit të garën. O, po mos ta këndoj më. Vetë kësaj bisur ti apo jo tëm? Jo, më babi, babi. Po vazhdon. Po si jeni zgjuar, more, si jeni zgjuar. Mirëmëngjes. Çfarë si jemi zgjuar kështu me vrap, shi si si jemi. Bora, mirëmëngjes, kush ti ka se bisur? Ti apo jo tëm? Bora, më thënë fjalë. Bora. Buzët, po kam haruar buzët. E më një ta kthim edhe një herë tani se nisi nga fillimi. Regjia Aksira, si mendon? Regjia nisi edhe një herë. Një nga fillimi. Kat, kat. Regjia, ju lutem se Cubi sot i ka buzë të thara, dua pak Eranda Libonova, buzët më ishin thara. Dhe një dhe versionin originale të të parin farën. Ti, goce, mos më fligjum. Ja, aty, aty. Mos më fligjum, po të the. Mos edhe qika të të shkëlqej këtu, të ndri, të ndri e krani, të ndri më të sëmë nën, më të sëmë më nën. Po, po, po. Je, fiks. Më në, më në, në, në. Hajde. Të zgjohemi. Ja, prit tani, prit. Ua. Në lizës më punon mirë. Mbajtë dhe si mikrofonat. Sytë më nuk ti pash, asa të kam dash, asa të kam dash, u ty. Hajde, lëtë, vazhdo ti, vazhdo. Kalu nga rritë. Kalu e pak rritë. Mere shpirtim. Jo, zemra. Por nem. Jo, nuk e dua unë. Nuk është mësuar me mikrofon të vogël, e do të madh. Ja, dua kulloren unë që jam mësuar gjithmonë. O, miza. Tani, po të lutem. Dhe çka të mësh? Nuk pra. Po si më jeni zgjuar sot? Ja. Ha? Po mirë të vërtetë. Po. E bëre klipin tani. Vërtet shumë mirë. Shumë mirë. Kur e thua shumë mirë, thua me plot gojë apo? Me shumë, të ansorë. Në ansorë. Kur e thot shumë mirë, e thot shumë mirë. Ja. Qëfar ka këtu që nuk jashtë? Ja, ne njemi tashme. Kur e thot shumë mirë, e thot shumë mirë. E ka këtu shumë mirë. Ka marrë një ves shumë të keshë tashme, që do pa tjetër të në nëzirë i keshë në ekran. Kush ore? Titi. Ore, sa po e tha. Ke marrë një rol, do me thënë, që do pa tjetër të në nëzirë i keshë në ekran. Nuk e di. Kush ti ka thënë këtë gjera? Kusht ka mbushur mendjen të na nxjesh neve këtu në ekran? A kush ka mbushur mendjen? Sa tregoj. Ha pra kush? Shpresoj mos të takoj se ti. Shpresoj mos dalë edhe ti rrugës, ha? Se. Dëgjoj, sot do të jetë pamundur me të pa ty të syt ose të buzë. Të syt ose të buzë? Po, sot të rej. Po, po. Se, çfarë ka ndodhur? Me syt e mia dhe me buzën e mia, se kam lyer syt? Merimel? Okej. Jo, nuk i ke lyer. Atë po shikoj edhe unë. Okej. Po, po, jemi në rregull, jemi në rregull. Po mi vazhdojnë, mi vazhdojnë, do është dhe të flehë, unë më mirë. Si e ka luat ditën djenjë? Si e ka luat në basë ditën djenjë? Jo, shu si e ka luat ditën dhe është dhe prafë. Prafë, ja, pa. Në fakt... Ti e paske bluzën si ato tutat e mija dhe sportit. Po. Ma e një gjiro. Po do t'a japë, se më rëmë, po e vetë. Dhe i shkëmbim. Do t'a bështet i mërim, mos e përmërim. Edhe o më ndoja se i bëra vetë, e grisa për jo, paska shumë vetë. Po ti e zonja më fakt për qepur, një ditë që mu shqep, diqka mua pa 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 qepe ti direk. Sa gënjen, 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 kur? Kur mu ka ndodhur kjo? A, mërë njerës, ta din juve se si më kam fut në mes, të ta tanë literalisht më kam fut në mes, dhe më thëmë. Orin, a i mbaj me shënim ditët dhe data se nuk mbaj mëndeve. Po, po. E diti jam agendu. Po, ti kur i e ndodhe në situatat të tila? Asjerë! Asjerë! Ti vetëm kur të kanë gjithë surgjeta në qantë. Po. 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 Gjemi. Se po me ndojshë akur ndodhe. Gjithë si ju kam bërë gati ca video virale për sot. Në ke bërë? Po, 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 si gjithmon. Po si janë, nuk e lëk të detyrë. Janë të zelshme, të ethshme. Të ethshme për mëgjesë. Dhe parantezë, imaginon mos jenë. Hajde, video virale. Qa ishte kjo akullore? Qa në ndodhë të gjithve në përshpit tona? Kjo është pak po e sigur që... Të e në gjithë përë. Njëherë njëtë ju ka ndodhur kjo. Akullore. Opa. Sa erë bëj pazare dhe është njëta histori. Po.
Që mu të prejmë dyherë. Ti rej e bën këtë besoj. Unë duhem të realizoj gjithë mund. Jo më rej, që me kokë, zjatë kokë këshu. Po pse ve këmbë në funda për vullosje? Gjina, është dhe gjitha e makinë. Bo, e partner. Bo. Mjefton. A, sa bukur. Hajde, ti mundesh. Fillojmë tani. Bravo. Sa bukur, a? Kërcim. Si kërci ka së rilinë, jo. Ju propozoj dhe juve ta vini këtë bast. Unë kam humbur këtë bast, po ju mund ta fitoni se jeni goca. Opa, tak, fap. Mirë papshim. Interesante, dhe përvuar. Është bast interesant. Tu prit letra. Ja. Po, fix. Merë rogën vetëm për një këshu. Mirë për da, të se bërë. Shifë që të matës. Shë bërgati për sësët e rejtë. Më tala. Më kapën sëzët. Ua, zela falemderi, dhe. Dhe di përnderi. Roshla. Nga që i tha Romina, kapë shpesh rejtë. A, po, po. Shanka. Ja. Këta po. Këta po që din të luim futbol. Bravo, fix. Fix. Ja, këshu da hapim birën e në të ardhmen. Protest. Bravo. Opa. Bravo. A mund të hapen? Ua, a i kishte hapur? A i kishte hapur pak? A i kishte bogati. Po duhet vetëm me bateri akustike. A me ta bogati rëp të tjerë? O, po dhe po të kryshikën ajo. Mirë, më falni. Falni më ju kërkojnë djesë të rigjëm. Së më mbanë ju tekti, një fjallon pes juve. Po, dhe parë, nuk rezistojnë. Nuk rezistojnë. Po, pash goca afer, do më thëmë, direkt dhe më falë. O, o, ja, që babadur. Zbutet kolaj. Zbutet direkt. Co të shëndosh me ty? Pelte direkt, që i mbarua. Pelte. Paluze. O, zup. Po, gjellë me presh. Puti dhe i bërek me gjizje që je. Sa i bërek, unë nga ka për në këtë ditë. Po. A i bërek, unë ka qënë këtë gjëndje, e? Sa e the më kapi prapë. O, sari le. Mi kam cilët sa tituj. Jo, më jo. Pse të ndodhën me i pasot. Të djeshmet janë, apo janë të përgjithshme? Janë të djeshmet përveç... Janë të djeshmet përveç lajmit më të bujshme që ndodhë i ditë në djeshme. Dy lajmet bujshme, në fakt, ditë në djeshme. Vetëm një mbajmë në tonë. Por njëri nuk e sielim dot në emision, nuk e sielim dot. Sa që kaj? Êshtë një titull që nuk kemi shumë qëfar të flasim, në fakt, për masën me arresi është lëshuar për doktor Berishën. Presim kuvëndin. Presim kuvëndin se qa do thotë, por është një lajmë, në fakt, që nuk kemi shumë qëfar të komentojmë për momentin. Ndërsa... Ajsa kemi, kemi që kemi. Dërsa lajmi tjetër në pak. Me ajsa dim, apo jo, zdëtim një ajsa dim. Jo, pora. Lëri, s'flasim fare. Oke. Ndërsa lajmi tjetër, do t'a lidhëm me dy lajme që i kam në fund. Ndërsa lajmi tjetër. Po t'i me i tregove qita. Filojmë njerë, të lutëm. A... Po që po më bika këtë djeli, ati e kishë parë. Deputeti për Partisë Socialiste në variant e ti sportiv, kombinon kostumin serios me kapele e atlete. Kush është këtë? Êshtë Alamet Lajmi, në fakt. Po i arrova emrin, të një mu arrova emrin. Mu arrova të emrin. Kush është? Bravo! Arrova emrin që mu arrova të emrin. A i është. Spartak bravo. E dalova nga veshi. Nga skeleti syzës. Mu arrova, mu shi emrin në të qintin e sekundit. Po qa, ka në të shkretur në një këtu të kapelja, në një numër, në një gjë? Jo, nuk ka të shkretur gjë. Se këto kapelet janë dhe të rezikshme. Pra. Me qa kemi parë.
Kështu që varet mos është në shifër. Po gjithë. Pse janë të rrezikshme këto kapele? Se vaj numra misterioz. Po që jo, pasën diçka të shkruetur me sa duket. Ai në fakt është bër trendi, po të shohësh tashmë. Të gjitha fotot e deputetëve kur hyn dhe dalin nga kuvendi janë fisnike të veshur. Të veshur, ja, ajo është se si marrin më lehtë mami, po. Ajo që vlen të thuhet është që vishin të gjithë frimato. Frimato të gjithë. Frimato të gjithë. Veshin rroba frimato, me atë pak lek, me atë pak rrokë që marrin, mundohen të vishin sa më mirë. Po, mundohen që edhe kur dalin fotot mos jenë të identifikueshëm. Mbajnë dorën kështu dhe ne na bëjnë lajm kush është ky, gjeten. Ja që del cubi është i sheh kështu. Mund të jetë Fadil na Sufi thon për shkak nga regjia. Kush është Fadili më? Po, ishi mirë me zbahën, do futu në mendime. Ja, ja. Po, pra, po pse na çorientoni kështu, na lini mirë. Bravo, bravo ai, bravo. Na lini mirë. Ai ishte. Ai është ai. Por jo, Joris është ai që them unë po lere tani. Ai është ai. Ne ngatrojmë fakt në një njerëzit tonë studio, po edhe ngatrojmë ai. Ai ka bërë me kas, ka vënë dorën këtu, që kur ta kapi foto, mos duket se kush është. Ti je dy persona në një. Okay. Edhe që neve na konfuzoi këtu. Super titull ky. E moj, shumë titull i rëndësishëm edhe i veçantë. Nuk dim çati themi tani këtij Fadili, bravo Naimi. Po se kam shkruar un titullin, un sjell titullin Naimi. Futja çat dal. Po Fadili. Dhe vllai Naimi, po. Eli vetë bie. Po. Eli. Jo, Eli më shumë. Titulli tjetër. Ecim. Ish partnerja e Schumacher shet foto erotike në OnlyFans. I biri i bën blok. Po i biri tani gjeti ti bëj blok? Po i biri tani erdhi mosha të shkretit. Ai ziu. Të futej, të hapte një llogari. Të shikonte se ç'bëhet, lexonte lajmet. Shumë probleme se mund ta shajë nga mami, po mos i thon mamit që është ose ta ti që është çam mami paskit, hajde mami, hajde. Kam blerun fotot mamit tash. Po jam mami del atje dhe thot, po ç'a bën këtu morbir, ik në shtëpi. Futu lexo. Po. Jo, po ndjem në ankan fotot e tua. Jam investuar, ka investuar kohën time. I ka dhënë, në fakt edhe ai duhet i ketë dhënë edhe komplimentet e veta mamit. Mami sot ke qenë shumë fotogjenike. Te ky seti i fundit. Shumë mirë. Te ky seti i fundit ishte bo kokra yllit. E të mërshmë se po imagjinoj mamin tim tani aty. Au, moj cubi. Mami dhe me të gjerë në dorë me tiganë. Në OnlyFans. Me garush dhe. Mi afton që tjetë nxerja. Peshkun. Tjetë nxerja e madhe. Pa. Të ketë qatë mbulojt pa. Êshtë e madhe, është e nxerja. Okej, okej. Se zjen fasullet. Tjetë edhe këshu. Pa. Po garush dhe? Garush dhe. Po për garush dhe. Ecim. Moment tjetër. Për shëndesin zotin Amit. Dhe janë një gjumë në këto moment. Ja, jo, janë ngritur. Normal. Lot dhe gëzim. Albumi tjetër i Yll Limanit do shërbejë si një terapi për këdo. Prap në. Ndihesh keq këto ditë, Subi? Po. Ndihesh e trishtuar këto ditë? Jo, ja. Adhim e stomaku. Ndihesh si kur jetat ka këthyre kratë? Shpinën. Shpinën. Po, prit lere ta lumjer deri në fund çfarë do thotë. Kaq, kaq kisha, kaq. Mbarova. Ja, shikoj prandaj çfarë do të marrim ne të seriozisht, nuk di se çfarë thua. Mos më merr. Ti lë gjërat shu rrugëve. Po. Rrugëve i lë gjërat. Po nuk është mirë ti lësh rrugëve. I vart. Po nuk është mirë more re. Po thiri more mendjes more se nuk je më i vogël more re. Nuk i thras mendjes fare. Pse ti thras mendjes? Po ti sa të pyeta. Unë sa të pyeta ti s'u përgjigje. Unë do të thoja dëgjoj albumin tjetër. Po nuk e kanë nxjerrë, ore kur ta nxjerrë. Po imagjino të dëgjoj ky albumin e Yllit Limanit. Jo po se ka pinë po po. Iku këtu që doja ti. Ja, ka respekt për Yllit Limanit. Super artist. Gjori çaj janë ato. Super artist, super këngëtar, ja, es diskutohet fare. Për Yllit Limanit nuk kam çfarë të them. Unë flas për ata që duhet folur. Dëgjon baladat e Yllit ti? I dëgjoj. Na këndon një baladë. Po dhe ty Limbakës. I dëgjon. Na këndon një baladë. E ka shumë bukur. Ah, po po, se unë stash jam fan si zjarri i Yllit. Unë tash kam respekt për punën e Yllit, respekt e vëllai. Ti me Yllin një. Vendos Yllin këtu. Tam. Po ha më një, nuk di një. Jo, jo, s'di fare, unë s'di me knu në fakt. Wow. Unë s'di as me knu. Ç'është gënjimi? Po pra.
A më futja një? Jo, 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 jo. Lashat e mi këntare. Mos i lyti kuqe, mos në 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 në. Mos duk mos mirti më bëti. Ja, se mund të ishtë një vetë. Se ajo që loza. Se jam? Se jam? Fix, idiot. Unë jam idiot, ama jam idiot. A, u, jo, jo, atje. Jo, atje, është titull tjetër e i. Është sot. Titull tjetër e i. Ka lidhje me aktualitetin më të fort të momentit. Jam idiot. Jam idiot i jot. Jam yhy. Jam yhy. Jam idiot në unaz. Në unaz? Bëhet nomi. Qërëgjë. Qërëgjë e kemi. Falemderi dhe gjia. Kjo në duhet. Okay, nuk e di. E pëlqen, duhet ta pëlqej regjia se duhet. Romina, po, Romina. Rokit përshëndesim. Dy rë të regjis. Po. Po. Lëri ata se ata kështu janë kapin një fjalë këtu, futet edhe i këng, futet edhe i tjetër. Janë dy punë vetë. Ore, jo, janë. Mund shkojmë po patjetër. Janë shumë kreativ ata të regjis, sa që direkt me fjalën që kapin, direkt e bëjnë fakt të kryer këngën. Këngën e vën për veten në fakt. Jo, mërë re, jo, jo, ke gabim se për ty. Mirë, fal. Titulli tjetër. I bëra ftesë të ishte kamarier në Vuno. Donald Veshaj i tregon rolin që kryeministri Rama refuzoi të luante në filmin e tij. Zbulon arsyen. Po ai nuk pranoi se ishte në një konferencë për shtyp. Ja. Çfarë personazhi ka patur tek filmi i Ermalit? Kryeministri ishte Daja. Daja. Daja që dorë shu si që Daja me i sy. E po tani, si një ka luajtur personaj... Dajën, të luaj kamarierin. Ço do ai personazh kryesor? Ai ka një ka kaq vite që është personazh kryesor. Daja do të shkojë tek Gjaja, te Baja, tek Maja, Snuk. Jo, jo. Jo te Maja, ndalote Maja se. Te Gjyshi. Gjyshi i kombit. Pa. Babai i kombit, ai është babai i kombit. Edhe ta tani kamarier, kamarier. Gjyshi ka Gjysh ka Ismailin. S'mund të luaj kryeministri kamarierin tani. Po kamarierin maksimumi mund ta kisha bërë un për shembull. Po. Po ti stoftoj njëri. Po ti. Ato ftuan dhe se dim ne. Jo, re kush më fton mua? Ku shkonden te Pelena? Ti i than vuno në vendin që ai ka thënë un këtu dua të plakem, dua të vazhdoj jetën time këtë andaj. Nuk është diçka e lidhur. E kanë lidhur me. Nuk është rastësor. Kan lidhur me deklaratat e jetës. Po. Por ai tha, mjafton protagonizmi që un kam në jetën e shqiptarëve çdo ditë. Për kaq shumë vite, po distancohem se s'dua të marr vëmendjen e filmit. Mirë bëri, po mirë ka bër. Donaldi tha në fakt ishte shumë kryeministri tha kishte me shumë dëshirë tha do ta pranonte tha, po ishte po? Shumë i ngarkuar tha, kishte jashtëzakonisht shumë ngarkesa po, dhe nuk arrinte dot ta qetësojë. Do blej gjelin tani ka këto punët e vitit të ri. Nuk arrinte dot ta qetësojë. Do bëj sallatë ruse, do bëj po, këto. Po, po. Po ishte okay. Djeg, vajtje pa. Ah. Ah. Ore si shkoi dje? Si isha? Po ti tani ti je gazetar apo çe duhet kishe marr vesh se jam gazetar unë s'di çfar jam, çam thon muzikant, çam thon këngëtar, çam thon gazetar, nuk i di çfar jam. Ore ti ti si ndihesh ti, çfar ndihesh ti thell brenda vetes? Për brenda. Pyetë një herë veten. Fix, mos e thuaj. Unë ndihem tre pika. Mos më bëj të flas në këtë orë të mëngjesit. E dini që po fillova unë të flas pastaj mirë pafshim. Po mirë, mjaftu. Po ha më ti fol një herë për namë u bë. Po flasësh për Edi Ram, fol për veten tënde. Ti ndihesh? Ti ndihesh çfarë ndihesh? Thell thell brenda vetes. Titulli tjetër. Jo, unë kemi një emër në fakt që më thristi mua ju. Unë nuk jam i dakord se si ndihesh ti. Oh, jeni shumë dakord ju e diun, edhe në fakt ju ma keni shtirë në mendje këtë profesion e ri. Se ne lutem na lexo pak titullin tjetër se doli dielli. Ore, po shumë keq më rambi shumë keq dielli. Të mos ishe ti kombëtarja e shit europianin te kafja e lagjes. Përmes fotos me Yasir Hasanin, Luis Eli ironizon lojtarët. Ha pra. Do të thotë që ka ai shumë rëndësi Yasir Hasani në kombëtare, se që ai e çoi kombëtaren tënde europian. Në mirë, pa diskutim, por është në grup, loja bëhet në grup, kështu që po ama me deklaratën e Luizit, me deklaratën e Luizit, tani të gjithë njerëzit do thonë Yasirin vetëm. Se normalisht ka shumë influencë. Po, është shumë ndikush. Pa diskutim, ka shumë influencë Luizi, tani do të tjerë do zbehen. Po nuk është e drejtë.
Pse? Më vjen keq edhe për ata të tjerë. Ata vrapuan pas topit. Kush ja pasoi topin? Nuk ka gjë zemëse, për shembull, do të takoja ai Cikalleshin, do thotë një njëjtën gjë. Do takoja Jetin, do thotë një njëjtën gjë. A nuk e ka pas kaq seriozisht më? Tani, Jasir Hasani është vërtet një nga ata njerëz që kush e kanë nxjerrë nëpër foto video, ka thënë pothuajse të njëjtën gjë siç ka thënë Luizi. Por nëse ti je me një pjesëtar tjetër të kombëtarës shqiptare, do thuash më pak fjalë, besoj. Po, nuk do thuash që do shihet e kafja lagjës. Do t'i thuash që po të mos ishe ti, mbase Shqipëria nuk do kishte marrë kaq shumë pikë. Po edhe kafja lagjës, do të thotë që po të mos ishte ai, ne do ishim hiç më asnjë. Do ishte një tjetër. Ashtu. Fundja. Ishte një tjetër. Në fund të ditës gjithmonë. Dhe bukura është që këtë storin e ka publikuar Jasiri duke i bërë tag Luizit. Mirë se erdhe në shkup vlla. Mirë se erdhe në shkup vlla dhe më pas Luizi e ka bërë ripost. Me komentin e Hani, hani u makarona, njerëzit s'kan bukë të hanë. Kishte vajtur gjeli 100 euro. Vazhdon. Gjeli kishte shku 10.000 lek kilja. 10.000 lek kilja. E paske gjetur mirti se është 14.000 lek kilja, ore. 14, për që gjeli ke marti mi gjeli nga Beogradi. Unë them që të sidhim ca gjela në studio dhe të zgjedhim me styrë dhe të marim në një ullje të shpini. Live, të në nënkaneve, ku se do këtë gjeli ka? Unë për shumë nuk e preferoj fare mishin e gjelit. Asun. Po ti cubi, e preferon mishin e gjelit, se e mori pozicionin të në ti për titullin tjetër. Kë pjesë? Gjoksi. A, titullin tjetër. Ama, shumë i thatë, shumë i thatë. Po, të bën mirë. E zeza. Qa ka? Donald Veshaj merë vendimin drastik, kam hequr dorë nga muzika. Po, normale, se po bëhet këshu. Producent. Qa janë këta që meren me filmat? Se nuk i di. Nuk ishte producente i këtu. Po që ishte? Ja. Producente ishte Bora. Regjizor? Nuk ishte producent. Regjizor? Ja, asë regjizor nuk ishte. Nuk e di, në fakt. Aktor? Aktor. Të marrin të mirë filtën. Faleminderit, regjia. Bugur. Ama sot ti nuk je, më dhe nuk vi, vetëm po vun. Pa t'u zhodi, pa t'a shtiti dhe të falma. Je pa një shikim t'i vrymë nga. Edhe një shikim edhe është shikimi këtu. U e ke shikimin? Ja, vre. Shiko, a i tham fakt që ka me ishtë dorë nga muzika si ishte një eksperiment ta pa të shkurëtër. Nuk dhe ta zjasja shumë ta si eksperiment. Bora për shiho këngë. Po, po, e lëmë. Nuk ka një gjëtan, janë disa këngë, që mund mos i kemë bërë njërës që janë vërtet shkëngëtarës të muzikantë, për marrë një loj vrulli, edhe duhen aj shumë për të dëgjuar, të qofë një uthtim ose një moment saktuar, pëlqen, tani, nuk dhe t'jemi këshu, o, ne pëlqen pa tjetër muzikë klasike, o, ne pëlqen pa tjetër një muzikë elitare, pëlqen pa tjetër për tjetër. E ka për ty gjithë të filmin. E ka për mua, e gjithë. Po, po, kështë dëgjohë sari le, o, gjithë kotë. Jo, jo, është një gjithë tjetër, që të gjithë përfitojnë nga fama që marrin në spektakle X, Y të caktuara, dhe më pas dalin bëjnë këngët e veta. Ore, ajo zgjuarësi, more, zgjuarësi. Zgjuarësi është... Ti do gjesh një moment jetës të nëndë që të bësh diçka. Thash gjion dhe i tani. Menagjo momentin. Thash gjion dhe i tani. Po pëse mëse bënd aji pra një këngë? E kundërshtova. A pa të gjitha mundësit edhe shansë të bëndë të i bashkëpunim përshme me Elgi Dodën? Po, ti the gjitha, unë thash gjion, unë thash vetëm kam hejtë nga muzika. Me kë do të bësh ti? Me kë? E ke zgjedhur që tani? I kam zgjedhur që tani, po, po. Me Kozmadushin do të bëjmë. Dhe dhe neve këtu. E ja, o shoku. Të kemi fritur. Kishim dhe një lajm tjetër në fakt, po që do ketë, do jetë harruar për të futur aty brënda. Pse? Që ishte edhe një foto e Kjarës prap, me bark të rumbullakosur. Pra, amon ti tani vetëm Kjarën shefti? Ishe me bark të rumbullakosur dhe me dorën këtu. Dashi, ditë e tensionuar kjo e sotme për gjitha ta që janë në një lidhje. Do jeni ndërmjet ambicjes profesionale dhe dëshires për të kushtuar kohë familjes suaj. Mos e lini pas dore partnerin, sepse situata mund të ndërlikohet shumë. Beqarët duhet i marrin gjërat si t'ju vinë. Financat duan një riorganizim tërësor, vetëm kështu mund të arrini atë që dëshironi. Demi,
Nëse nuk doni që jeta juaj në çift të marrë një kthesë të gabuar, duhet mundoheni të largoni rutinën sa më parë dhe të shprehni sa më shumë ato që ndjeni. Beqarët nuk duhet të fiksohen pas të ardhurave të personave që do takojnë, por pas zemrës së tyre. Financat do jenë problematike, kështu që shmangni çdo shpenzim të tepruar. Binjakët, do mërziteni mjaft me diçka që do ju thot partneri sot dhe nuk do dëshironi fare të qëndroni pranë tij. Mundohuni të kaloni kohën me miqtë dhe jo të mbylleni në vetvete. Beqarët do fillojnë aventura të këndshme dhe mjaft emocionuese, por për dashurinë e madhe duhet të presin ende. Financat do fillojnë të përmirësohen pak nga pak, do ndiheni më mirë për këtë fakt. Gaforia, do jeni të paarsyeshëm dhe të pakontrollueshëm gjatë kësaj dite në jetën tuaj në çift. Kjo do krijojë disa mosmarrveshje me partnerin, të cilat do ju mërzisin tej mase. Jeta sentimentale për pjesën më të madhe të biçarëve do të shkojë më së miri. Në planin financiar nuk duhet t'i jepni hua, sepse as situata juaj nuk është dhe aq e qëndrueshme. Kujdesuni më tepër për veten tuaj. Luani, perspektivat janë të mira për jetën sentimentale të çifteve. Do kuptoheni më së miri me atë që keni në krah dhe do bëni gjithçka në bashkëpunim me njëri tjetrin. Beqarët do bëjnë mirë të qëndrojnë edhe sot vetëm. Nuk ka ardhur ende koha për të filluar lidhje serioze dhe disa persona do kërkojnë t'ju lëndojnë. Fati do jetë me ju në planin financiar. Shfrytëzojeni këtë ditë. Virgjëresha, asnjë problem nuk pritet gjatë kësaj dite në jetën tuaj në çift, kështu që përfitoni për të folur mbi diçka që nuk keni mundur deri më tani. Ai që keni në krah do ju dëgjojë me shumë kujdes. Beqarët ndërkaq do marrin një propozim të mrekullueshëm dhe mjaft të veçantë nga një person që e njohin prej kohësh. Në planin financiar shpenzoni ajsaj u amban xhepi, mos e teproni. Peshorja, gjëra të mira po ndodhin rreth jush sot, por për fat të keq ju ndihini sikur nuk ju ndodhin. Mos e detyro veten të jesh diçka që nuk je. Jini të durueshëm, ky nuk është treni në të cilin duhet të jeni. Prisni atë që do të vijë së shpejti. Akrepi, nëse këmbgulni të merrni një qasje kokëfort me një situatë të caktuar, mund të mbeteni mbrapa pasi marrveshja e jetës suaj rrëshqet në përgishta. Jini fleksibël dhe mos nxitoni në përfundime shumë të shpejta. Qigjetari, ndjenja e përhapur që mund të përjetoni është e prirur për të shuar sot pasi keni ndjenjën se keni humbur kontaktin me realitetin. Sigurohuni që të lidheni me jetën reale dhe të bëni pak planifikim për të balancuar natyrën tuaj të çuditshme. Britsjapi, veprimi agresiv në lidhje me karrierën tuaj do të shpërblehet sot, ndaj mos keni frikë. Sigurohuni që të keni pasion pas të gjitha veprimeve tuaja. Nëse nuk kujdeseni sinqerisht për punën që po bëni, atëherë me shumë mundësi nuk do ta bëni mirë. Ujori, ju jeni sot në krye të botës dhe gjithçka në të cilën besoni po funksionon në favorin tuaj. Mundësitë ju rrethojnë në lidhje me karrierën që ju keni. Energjia juaj fizike është e fortë dhe ju jeni jashtëzakonisht me fat. Përfitoni nga kjo kohë e rastësishme. Peshqit, dita e sotme mund të sjellë zgjerim dhe prosperitet të mrekullueshëm për ju nëse jeni të gatshëm të bëni kompromis dhe të punoni me të tjerët. Diçka që nuk duhet jetë shumë e vështirë për ju. Mbani sy të hapur ndaj asaj që ju rrethon, në vend që të qëndroni të mbyllur vetëm në një çështje. Ky pra ishte edhe parashikimi horoskopit edhe për ditën e sotme.